Шезе Ерогай. Zoti, Zoti Nogaj të rejtë vëmëndje, ullu ati, ullu, ullu ati. Zoti Rogaj, kini fjallën. Vazhdoni, Zoti Rogaj. Zoti Noka ullu në vend. Zoti Rokaj, mu të vazhdoni. Mu të vazhdoni, vazhdoni. Zoti, Zoti Vlamurjen kundështime regulorën, po shkele regulorën, po pengon deputetin për të ushtruar të drejtën e fjalës tia si pas radhës. Të tërheqë vëmendjen, të tërheqë vëmendjen, zoti, për herë të tretë të tërheqë vëmendjen, qetësohu dhe ulu, qetësohu dhe ulu. Atëre, do të detyrohem këtë marmasën për të përjashtuar në seanca. Edhe njerë po të drejtojem, ju lutem ulu. Atere. Atëre në mbështetje të nenit për katës kur pushton foltoren, merë fjallën pa të dhenë drejtuës e seancës, pengon diskutantin për të shprehur mendimet e tia në diskutim, pasit kam dhenë vrejtje tre herë, detyrojmë të aplikoj nenit për katës të cilë le komunikoj, përjashtohesh në seanca e soqme Flamur Nokën. 5 minuta për të liruar salën Flamur Noka. Mirë pra, kryetare kuvend.